Në shtëpinë e shëndetit preshevan preshem nga data 1 janar deri më 5 janar 2020 në bazë statistikave javore të publikuara nga drejtues të këtij institucioni shëndetësor, praksa e përgjithshme ka pranuar 576 pacientë ku janë realizuar 243 intervenime intramuskulare, janë dhënë 29 infuzione, janë bërë 22 lidhje dhe janë kryer 6 EKG për pacientët. Në shërbimin e ndihmës së shpejtë, gjatë 5 ditëve janë pranuar 419 pacientë, intervenime intramuskulare 309 raste, infuzione 55, EKG 27, lidhje 14 dhe dalje në teren 6. Ndërsa në shërbimin e pediatrisë ka patur 460 pacientë parashkollor dhe shkollor, 185 intervenime dhe 40 këshillimore. Kurse në shërbimin e stomatologjisë, sipas statistikave javore publikuara nga drejtues të këtij institucioni shëndetësor, janë pranuar 242 pacientë, ku janë bërë 20 blumbime dhe 27 nxjerrje dhëmbi.